Balukubër! Kur nominimi në vete Balukubër. Yarbrough nuk e lejon të minëte, tërmeje topi nga Yarbrough. Dyshja Balaku Yarbrough shkon vetë. Tërmeje topi nga Altin Marina. Yarbrough në kraun e majtë, cilin gëni topin. Kosovës nuk pati e zhjurë tjetër të kërëgjërojë nga topi aty në të farë dëlojë mënyre në anën tjetër.
ato të shënuar në gjirën e parë dhe të dytë që nga atëherë, do të thotë në tre ndeshje të fundit ka pësuar. Yarbrough gjuan për 3 shënon në pikën e parë, po.